Vetëm unë do doja të bëja i korrigjim të vogël, sepse atë fjallën analiste kam i qikë të rëndë edhe nuk jam su kur një edhe në time që të flasë ma të gju. Por do mundohem që të jem sa më konqiz mendimet e mia dhe mendimet që do dalin për meje ose një analizë e këtyre problemeve çështjeve që shtrove. Unë do mundohem të i shoh nëpërmjet asaj të vërtete që tek ne për ditë krijon puna. Dhe unë në të gjitha daljet publike të fundit kam insistuar tek puna dhe tek e vërteta dhe fjalët e mia mendoj që dhe opinionet e mia mendoj që nisin prandaj. Dhe unë prandaj thash që zakonisht të tilla biseda ne i bëjmë analistët, por sot do ta bëjmë me një njerëz si ju, një biznesmen që në fund të ditës i ndjen në kurrizin e vet, apo jo, të gjitha pasojat e një X problematike që ndodh edhe në politikën e vendit, pse jo. Dua ta nis bisedën me ju me denoncimin që ju keni bërë zoti Luca, në lidhje me diçka që ka ndodhur me një bank të nivelit të dytë, Raiffeisen Bank. Ju ka penguar punën, çfarë ka ndodhur konkretisht? Unë bërë i denoncim në një moment nervozizmi për gjithat penges që më bërë ajo bankë dhe unë nuk kam dëshirë që ti këthem fjalëve të mia edhe ti këthem asaj analize që unë bëra për para publikut sepse më rezulton që shumë ndjekur edhe me komente edhe në gjitha rrjetet sociale. Më thonë të rejten nuk du t'i këthem asë analizave, të analizëve që kanë bërë për qëndrimin tim. Por duke parë një disnivel shumë të madhë, midis njerëzve që bëjnë analiza, që janë që gjithë me bordoro dhe shkojnë firmosin në për interesat e tyre për quar ujin, në për ato kanale që ata paguen më mirë, dhe duke i krasuar me mundin ton të prodhusave që ne gjithë jetën kemi kriju bordoro për të ndryshu ekonomin e njerëzve, për të ndryshu ekonomin e këti vëndi, kam qeshur edhe mu ka duke qik naive që të përbale me ta dhe t'i kthej përgjigje, sepse nuk ndjejmë dhe nuk kemi të formuar njësoj. E kemi zgjidhur jetën ndryshe. Ajo që unë dua të theksoj, veç atyre që thash, mu më shqetson gjithmonë kjo sjellje në dy drejtime. Drejtimi i parë, masi e denonsova, është qëndrimi që po mban Banka Shqiptare. Fjala guvernator është një fjalë shumë e madhe. Guvernator është një njeri me të drejtat të fuqishme mbi lobin që ai kontrollon. Dhe Banka e Shqipërisë ka një guvernator. Dhe problemi u bë kaq publik sa unë nuk shoh në një reagim nga Banka e Shqipërisë si net na dali për Zot, dhe unë vazhdoj edhe sot e kësaj dite që lekët e mia mos vinë tek mua. Problemi ka qenë shumë banal dhe mua më shkriu përshtypja që këto banka që sillen në këtë mënyrë nuk kanë një ndryshim me fajdexhit. Fajdexhiu jep lek njerëzve kur kanë hall dhe ata firmosin një letër që lën peng diçka.